Unë jam Rexhepit, student në Akademinë Creative Hub. Me Creative Hub për herë parë njoftova përmes LinkedIn dhe që atëherë kam pasur një transformim me të vërtetë profesional. Në Creative Hub pata mundësi të njoftohem me marketing digital dhe disa nga fushat kryesore si meta ads, copywriting dhe email marketing që janë nga më të rëndësishme në këtë fushë. Atëherë në Ulterior, kompania ku unë punoj, unë kontaktoj drejtor të ndryshëm të kompanive për t'i ftuar në evente. Metoda kryesore që përdori është email, dhe email marketingu është moduli që do t'a veçoja më shumë ti në akademi, i cili më ka ndihmuar të përvetësoj dhe të krijoj një strategji të suksesshme në punën time. Një nga aspektet më të vlefshme të Creative Hub është ligjëratat fleksibile, të cilat mund t'i ndjek online ose fizikisht, dhe çdo herë janë të regjistruar. Kjo ka mundësuar që mund t'i rindjek ato ligjërata në kohën time dhe të kem një mësim sa më efektiv, që është më. Një tjetër mundësi e shkëlqyer që kemi pasur janë hiring contests me kompani të ndryshme. Nëse je duke kërkuar për një vend ku mund të zhvillosh karrierën tënde dhe të fitosh përvojë praktike të vlefshme, Creative Hub është vendi ideal për të investuar në të ardhmen tënde.